Pyetja ishte aq e gjatë, sa po filloi nga fundi. Janë goditur një sër shpërndarësish dhe drejtues të grupeve kriminale që merreshin me këtë aktivitet në qytetin e Elbasanit, disa prej tyre dhe furnizues. Midis tyre ka biznesmen, ka persona me arsim të lartë, ashtu si ka edhe me arsim të mesëm, apo ndoshta edhe më pak. Nuk e din çfarë.